Presidentin e Partisë së Lirisë, zotin Ilir Meta. Zoti Meta, fjala për ju. Faleminderit. Do doja ta nisja këtë konferencë duke theksuar dhe njëherë mbështetjen e vendosur të Partisë së Lirisë për kërkesat e drejta dhe legjitime të shqiptarëve të Luginës së Preshevës për dinjitet dhe identitet dhe solidarizojmë me protestën e tyre legjitime dhe kërkojmë respektimin e detyrimeve që rrjedhin nga Konventa Europiane të Drejtave të Minoriteteve që Serbia ka firmosur, si dhe të gjitha marrëveshjet të nënshkruara me përfaqësuesve legjitim të shqiptarëve dhe qeverive në Beograd. Kërkojmë që të respektohet plani dhe programi për zgjidhjen e krizës Preshev, Bujanovs dhe Medveç dhe marrëveshja e konsulit e vitit 2001. Po kështu të respektohet marrëveshja për organizimin e trupit koordinues dhe rikonfirmimit parimeve të marrëveshjes të vitit 2001. Të respektohet plani 7 pikësh të cilin qeveria Serbisë në tërsi e ka aprovuar në vitin 2013. I bën thirrje të gjitha institucionet dhe organizatave ndërkombëtare që kanë garantuar këto marrëveshje të reagojnë, të veprojnë dhe të ruajnë kredibilitetin e tyre. Ndalimi i çdo forme diskriminimi të shqiptarëve në trojet e tyre shokullore të Luginës Preshevës, në Preshev, Bujanovc dhe Medveç, heqja dorë nga praktikat shkomtarizuse, si procesi pasivizimit të adresave të shqiptarëve në Luginë Preshevës, respektimi plot i lirive dhe drejtave themelore individuale dhe kolektive të tyre, vetëm ndihmon bashkëtesën ndëretnike në Serbi dhe kontribon për paqen dhe stabilitetin në rajonin tonë. Ndërkohë, në vendin tonë, në vendin më të varfër të Evropës, në vendin më të korruptuar të Evropës, vazhdon të rritet çdo ditë, e sidomos në Tiranë, po dhe kudo tjetër, kosto e tesës që po bëhet e papërballueshme. Lajm shumë i keq, sidomos për çiftet e reja, është se jo vetëm çmim mesatar i shitjes apartamenteve për metër katror në Tiranë është trentuar me 41% krahasim me vitin 2021. Por agjentët imobiliar vlerësojnë se nga muaji shtator 2023 edhe çmimet e qirave afatgjata të apartamenteve janë shtrëngtuar me 35% krahasuar me vitin paraardhës. Pra sot, jo vetëm është bërë pamundur për të blerë një apartament, por edhe qirat po kapin qiellin. Tirana sot është kryeqendra e rajonit Ballkanit për çmimet më të larta për metër katror të apartamenteve, respektivisht 29% më shtrenjtë se në Podgoricë dhe 32% më shtrenjtë se në Shkupë dhe në Prishtinë. Ndërkohë, çmimet e qirave gjithashtu po arrin majat. Paralelisht me këtë situatë, ndërtimet në Tiranë vazhdojnë pa pushim. Vetëm në muajin korrik 2024, Këshilli Kombëtar i territorit miratoi të paktën 11 leje të reja ndërtimi në kryeqytet. Në kushtet kur në Tiranë janë paktën 52.000 apartamente të pabanuara dhe ku një çift i ri duhen 60 deri në 70 vite pune për të kursyer për të blerë një apartament periferi, atëherë përkëndërtohen gjithë këto kulla ku nuk banon askush, ndërkohë që trafiku sa vjen dhe bëhet edhe më i tmerrshëm dhe më i frikshëm për qytetarët e Tiranës dhe gjithë ata që kanë punë në Tiranë. Është e qartë se shfrenimi i dhënjes leve ndërtimit është i lidhur ngushtësisht me pastrimin e parave të pista, që e ka zhndëruar Tiranën në levatrisën gjigande të pastrimit të tyre parave, që vetëm Spaku i Rama Formës nuk do ta shohë, i cili ka edhe frikë të përmend emrin e Edi Ramës dhe Eron Veliut, që ka marrë peng bashkinë e Tiranës dhe nuk do t'ia di rritjen e kostove të jetesës së qytetarëve, por vetëm si të vazhdoi të vjedh me inkineratorin fantazmë dhe ikosisht organizatat kriminale të tipit 5D. Modeli i narkoekonomisë shqiptare, i dominuar nga ndërtimi, që nuk hap vende të reja pune dhe vende të reja pune produktive, që nuk garanton më shumë të ardhurat dhe mirëqenien e qytetarëve do të marr fund. Shqipëria ka nevojë ulëritëse për një reformë të thellë fiskale. Normat e taksave kanë një ndikim thelbësor mbi bizneset, duke ndikuar në përfitimin e tyre, në vendimet për investime dhe në shëndetin e përgjithshëm financiar. Shqipëria ka barën më të lartë për biznesin në rajon, me një normë tatimore 15%
ndërkohë që Kosova, Maqedonia e Veriut dhe Bosnjë-Hercegovina kanë një normë tatimore në 10%. Shqipëria ka normën tatimore në burim më të lartë në rajon ose 15%, ndërkohë që Kosova dhe Maqedonia e Veriut të njëjtën e kanë vetëm 10%. Shqipëria ka barën më të lartë për profesionet e lira në rajon, që është dy herë më e lartë krahasuar me vendet e tjera. Norma tatimore në Shqipëri është përshkallëzuar nga 15 deri 23%, ndërsa Maqedonia e Veriut është 10%. Në Kosovë dhe Malnezi norma tatimore është 9%. Norma tatimore standarde të VSH-s është përsëri më e larta krahasuar me vendet e rajonit, ku në vendin tonë është 20%, në Bosnjë-Hercegovinë 17%, në Maqedoninë e Veriut dhe Kosovë 18%. Tatimi mbi pagë është progresiv dhe normat tatimore janë shumë të larta në Shqipëri. Ato variojnë nga 0 në 23%, ndërsa në Malezi nga 0 në 15%, ndërsa në Kosovë nga 0 në 10%, nga deri në 23% që i kemi ne. Dhe njëta gjë është edhe në Maqedoninë e Veriut, edhe në Bosnjë-Hercegovinë, ku norma tatimore është deri në 10%. Partia Lirisë angazhohet për një reformë të plot fiskale me qëllim çlirimin e ekonomisë nga korrupsioni, nga monopole dhe interesat klienteliste për biznes dhe investime, duke garantuar rritjen e punësimit dhe të pagave. Ndërtimin e një sistemi fiskal që nuk lejon shtrëmbërime dhe krijon hapësirë për shmangje dhe evazion. Ndërtimin e një sistemi fiskal të qëndrueshëm dhe me një numër sa më të vogël të taksave. Ndërtimin e një sistemi fiskal pa diferencime klienteliste që lejon funksionimin e tregut me rregulla dhe konkurrencë. Uljen e barrës fiskale për biznesin, duke ofruar një taksim gjithëpërfshirës dhe të drejtë sipas aftësisë së cilit për të paguar. Rivendosjen e taksimit të shesht me normë tatimore 10% duke ulur barrën fiskale me qëllim formalizimin e ekonomisë dhe përmirësimin administrimit fiskal. Uljen e informalitetit veçanërisht punësimit me qëllim të rritjes kontributeve shoqërore, shëndetësore dhe tatimit në burim. Rishikimin e sistemit të taksave dhe tarifave vendore, si dhe kostot administrative të insive të vetë qeverisjes vendore për të ulur barrën e biznesit të vogël dhe të qytetarëve. Rishikimin e koncesioneve të produkteve të aksizës, të atyre farmaceutike, të shërbimeve doganore, të cilat kanë rritur në mënyrë të frikshme kostot e të bërit biznes, si dhe çmimet finale të konsumatorit. Reduktim të shkallës të VSH-s për produktet ushqimore të shportës, produktet për fëmijët, barnat dhe shërbimet mjekësore dhe furnizimin e energjisë elektrike për konsumatorët familjar. Forcimin e administratës tatimore doganore për uljen e evazionit dhe shmangjet tatimore. Rritjen e kontrollit të administratës tatimore dhe doganore për të frenuar abuzimet me rritjen e çmimeve dhe veçantitë atyre ushqimore dhe shërbimit mjekësor. E theksoj edhe një herë tjetër, përveç se Çavi dhe Dirama me gjithë bandën e vet në buxhetin e shtetit, me inqeneratorë që nuk ekzistojnë, me rrugët që janë 6 herë 7 herë më të shtrenjta se në vendet e Ballkanit dhe vendet e Evropës, e që rrëzohen siç rrëzua rruga e Ersekës, e me gjithçka tjetër, përveç tyre që vjedh nga buxheti i shtetit, janë të paktën 3.3 miliard euro që nuk hyn fare në buxhetin e shtetit, që i merr direkte Edi Rama dhe banda e vet në dogana, në tatime, edhe kudo tjetër. Prandaj Shqipëria e ka nivelin e të ardhave në raport me produktin e brendshëm bruto 27-28% sa që ka pas para 30 vjetësh. Ndërkohë që vendet e rajonit e kanë 41, 42, 43%. Po ky 13-14% është 3.3 miliard euro në një vit. Është 13.2 miliard euro në një mandat qeverisës, aq sa ç'është i gjithë borxhi i Shqipërisë që Edi Rama e ka dyfishuar me ardhjen e tij në pushtet, edhe duke u sjellë si bandit me taksat e shqiptarëve. Zoti Meta, duke u ndalur pak te denoncimet tuaja, duket se edhe zhvillimi i autostradës Tiranë-Durrës do të kushtojë plot 298 milion euro, duke arritur të faturë me më shumë se 93 milion euro nga projekti fillestar. Gjithashtu dyshohet se do të dyfishohet dhe vlera e projektit për rrugën Tiranë-Drojë-Shplepa dhe për bypassin e Elbasanit. Absolutisht, korrupsioni skizofrenik i Edi Ramës tashmë është i qartë, është i lezushëm për gjithë shqiptarët, përveç varësit të ti Altin Dumdumanit, dhe nuk është as pak çudi që Shqipëria nuk përfiton nga projektet europiane, përse takon rrugëve për kundrazi, sepse Edi Rama nuk dëshiron të ketë tendera, nuk dëshiron të ketë standarde prokurimi,
dhe sigurisht që dëshiron të vjedhi të grabisi në mënyrën më të përbindshme taksat e qytetarëve shqiptar duke ndërtuar rrugët me 5 herë, 6 herë më të shtrenjta se sa i bëjnë vendet e tjera të rajonit. Edhe se është kjo, prandaj pensionet në Shqipëri janë sa gjysma e pensioneve në Kosovë. E se është kjo, prandaj ndrojnë pedagogët e Shqipërisë të kenë pagat sa që kanë pedagogët të Kosovë, dhe se është kjo, prandaj pjesa më e madhe pensionistëve nuk kanë mundësi të marrin ilaçet e tyre nga ana e shtetit dhe e qeverisë, pra e asaj që erdhin pushtet me shëndetësin falas. Mund kemi një koment tuaj të lutem lidhe me protestat në Preshev? Qëndrimin e theksoj dhe njëherë, se ti kërkosh qeverisë shqiptare që të flasi për të drejtat e shqiptarëve në Preshev, është një sakrificë e madhe, sepse dihet vasaliteti i tyre, ndaj regjimit aktual në Beograd. Shqiptarët në Luginë e Preshevës, e theksoj dhe jetë tjetër, nuk kërkojnë asgjë më shumë se sa ato gjëra që janë realizuar dhe që nuk janë firmosur dhe që nuk janë përmbushur nga ana e qeverisë serbe dhe për fat keq edhe komunitetit ndërkombëtar që ka garantuar këto marrëveshje. Një, kërkojnë të zbatohet plani dhe programi për zgjidhjen e krizës Preshev, Bujanovs dhe Medveq dhe marrëveshja e konsulit e vitit 2001 që i dha fund konfliktit atje. 2. Kërkojnë të respektohet marrëveshja për organizimin e trupit koordinues dhe rikonfirmimit të parimeve të marrëveshjes të vitit 2001. Pra jemi 24 vjet mbrapa. Kërkojnë respektimin e planit 7 pikës që qeveria e Serbisë në tërsi e ka provu në vitin 2013. Pra një gjë që është miratuar nga vetë qeveria e Serbisë 11 vjet më parë. Kështu që gjitha këto kërkesa janë minimaliste dhe gjithë e dim se atje po ndodh i proces i but, po shumë i thellë edhe shumë i papranueshëm i spastrimit etnik përmes pasivizimit të adresave dhe krijimit problemeve të tjera për të rintegruar shqiptarët që duan të kthehen në trojet e tyre në Serbi dhe për të patur drejtën edhe për të votuar dhe shumë të drejta të tjera. Zoti Meta, me ardhin e shtatorit, ku do të përqendrohet aksioni opozitar dhe a keni pasur komunikime me kreun e Partisë Demokratike Berisha apo përfaqësues të tjerë të kësaj force politike për një aksion të bashkënduar? Aksioni ynë është i gjithanshëm. Aksioni ynë ka të bëjë me mbështetjen e gjithë protestave dhe denoncimin e këtij korrupsioni skizofrenik që i kushton shumë rënd çdo qytetari të vendit tonë, çdo fëmijë që lind me një faturë të jashtëzakonshme të borxhit te koka e deri tek pensionistët që vdesin sepse shteti nuk u rimbërson në ilaçet dhe kudo ku shkelen të drejtat e shqiptarëve dhe padyshim aksioni ynë do të përqendrohet edhe tek 5 prioritetet sepse programi ynë 5 prioriteteve jep zgjidhje të gjithë problemeve themelore që ka vendi dhe në radhë të parë ndalon shpopullimin e vendit. Programi 5 prioritetet i jep një hof të jashtëzakonshëm bujqësis dhe rikthimit të gjithë atyre të cilët shkojnë e vazhdojnë e mbledhin ullin të botës, sepse këtu i lufton shteti, dhe me programin ton të pagesave direkte që kemi bërë tashmë publik, si pas variantit të Maqedonisë edhe jo vetëm, pas i diskutim do ketë një rilindje të fshatit, të zonave rurale, të bujqësis, edhe do të kthehet Shqipëria në fuqi eksportuese edhe në këtë drejtim. Përveç programit tonë për industrializimin e shpejtë të vendit, përmes nxitjes investimeve cilësore dhe që krijojnë vende pune më produktive. Dhe njëkohësisht programi ynë për arsimin, një arsim për ardhmërinë e brezit të ri që i aftëson ata, edhe jo që të kemi sistem arsimor si ky sotmi që prodhon analfabet funksional. Faleminderit.